Mirëmëngjes dhe përshëndetje miq, jemi bashkë edhe sot në takimin e kësaj të martët, të datës 15 prill, ora 7, jemi në hora juaj. Nisim emisionin si çdo ditë nga hëna në të premte, do të jemi së bashku në këto 2 orë të para të mëngjesit, fillimisht duke ju përcjellë edhe një orë me lajmet e zhvillimit kryesore që janë raportuar së fundit dhe do të kthehemi pas pak në pjesën e komunikimit me ju. Me lajmet nga vendi në oranews.tv nis ngritja në Gjadër, 20 emigrantë protestojnë duke shkatëruar dhomat, 3 prej tyre. Varatis nga burgu i Lezhës arrestohet në Tiranë 49 vjeçari. Ngjarja që tronditi Greqinë, i afërmi i Fatmir Tarellarit, tragjedia ka ardhur nga brenda, njëherë ka e pa abuzimin, stregoi. Gjirokastër gazetari Piro Nase kërcënohet nëpërmjet WhatsAppit, procedohet penalisht autori. Kush po i bë presion SPAK? Ish kreu krimeve të rënda zbërthen mesazhet e Dumanit. Konflikti me ortakun në Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bllokojnë llogaritë në Shqipëri. Nëna dhunohet nga vajza me probleme të shëndetit mendor, kërkon mjekim të detyrueshëm. E rënd humbi kontrollin e motomjetit dhe 16 vjeçari në Shkodër. Autopsia e trupit të Ilaria Sulës nxjerr të dhëna të frikshme. Zgjerimi prioritet ynë. Sikorski me Ramën dhe Kos, kapitujt që po hapim jetik për integrimin ekonomik të Shqipërisë. I kërkuar për tentativë vrasje në Velipoj, arrestohet shqiptari në Itali, pritet ekstradimi i tij. Bie në kontakt me energjinë elektrike, humbjetën elektricisti në Divjak. 2 shkodranë nga komuniteti LGBT fitojnë azilin në Angli, në Shqipëri përballemi me homofobi. Pami makina në kanal, drejtuesi humbet kontrollin, ndërkohet me urgjencë në spitalin e Kuksit. Lejon ndërtime Palermë Mallakastër, pezullohen 6 policë dhe inspektorët i IKMT-s, tentuan të hynin në Shqipëri me mbi 20.000 euro të padeklaruar. Procedohen 2 persona nga Kosova. Shën banesën e të moshuarës armët shpallet në kërkim 20 vjeçari. Shpendet ushtaraku në Tiranë, nuk i bindet urdhrit, i jep gaz motorit dhe plagos efektivin. E rënd në kthesën e Babrus, përplasën makinat, ndroni jetë një person. I premtoi para një shtetasi për t'i marrë votën, përfundon në pranga 38 vjeçari në Lush. Video në kërkim ndërkombëtar për trafik e falsifikim dokumentesh, arrestohet 45 vjeçari me 2 identitete. Rruga drejt thetit e rrezikuar për rënien së gurve, banorët, siguria është alarmante. Shtohen rastet me sëmundje kronike pulmonare në Shqipëri. Rrugoria 165 masa administrative për shkelje në tunelin e Murizit në 2 javë. KLSH Bordi AMF-s nuk ka ndërmarrë masa penalizuese ndaj shoqërive të sigurimit. Martin Cani do të festonte ditëlindjen e 15 prindrit me lule të Ullmbace, kujtojnë djalin e tyre, ylli më i bukur i qiellit. Jo me lajmin nga politika. Berisha non grata në SBA, lasivita administrata Biden ishte e korruptuar, do zgjidhet me kalimin e kohës. Vokshi, nëse opozita do të ishte e bashkuar, Rama nuk do të ishte në qeveri që sot. Çela, nuk jemi në një kontekst normal elektoral, integrimi në BE kërkon jo politizim të administratës. Kikia po doja ishte tradicionale në tubimin hapës, prania lasivita, rehabilitim viziv me Shtetet e Bashkuara. Meçani prisja diçka më shumë nga hapja e fushatës së Partisë Demokratike, PS me mjetet e një folklori të ulët. Doda hyrja në BE varet më shumë nga Unioni. Duhet një fushat reale, jo me këngë e dajre. Hapja e grup kapitullit të 2 të negociatave, reagon ministri Hasani, asnjë sekondë humbur drejt BE-s, po shpejtojnë. SPAK sërish kontrollen banesën e Erjoveliet e Kodra e Diellit.
Hapja e grup kapitullit të dytë, hapi rëndësishëm Begajt pa lëkundur drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Konferenca e 4 ndërqeveritare me Bashkimin Evropian Rama, agenda ambicioze, antarësimi ekzistencial për Shqipërinë. Shqipëria histori suksesi, hapja e grup kapitujve, Komisioneri Akos, kemi hedhur një hap tjetër antarësimin në Bashkimin Evropian. Berisha prezanton kandidatët në Durrës, klasifitar arkitekti i rikthimit tim dhe opozitës në pushtet. Akrulla Durrës Prishtinë prezantohet studimi i vizibilitetit e pranishmës vendës kryeministri Balluku. Zhvillohet konferenca e 4 ndërqeveritare për integrimin në Luksemburg, i pranishëm kryeministri Rama. Kalas, Shqipëria ka ndërmarrë hapa dhe reforma të mira. Balluku në kompaninë Fason i shërben punësimit dhe kompanisë së qytetit dhe ekonomisë së qytetit të Lushnjës. Konferenca e 4 ndërqeveritare në BE andoni grup kapitujt, temat themelore e para drejtësia e dyta tregtia. Bashkë mbështesim SPAK-un, korrupsioni pengesa kryesore për zhvillimin ekonomik. BE bllokoi negociatat, reagon Rama, ne po ecim pa u ndalur drejt Shqipërisë 2030. Hetimi për vjedhje votën në Lushnjë, Berisha sapo të mësoj emrin, do përjashtohet nga PD-ja si agent i shishit. Pikë kulmore fushatës, takimi me shqiptarët në Breshja, Berisha entuziazëm për rotacionin politik, nuk është parë as në 92-shin. Ja si do parandalohen krimet zgjedhore, Dumani, doganët dhe tatimet s'ka referuar asnjë rast në SPAK, ka rënë numri kallëzimeve të policisë. Ndosja Partizani, apeli GKK-s, Lenares shtëpie, Jamar Maltezi. Hasani në Luksemburg, Shqipëria vazhdon përpara rrugën e saj drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Berisha takime personat me aftësi ndryshe, do bëjmë gjithçka për rehabilitimin tuaj, shteti në përballoj të gjitha shpenzimet. SPAK në 2024, Dumanit 33 zyrtarë të lartë në hetim, korrupsioni zhvillohet përmes skemave të sofistikuara. Alin Dumani mbërrin në KLP, presidenti kjes antarësimi i Ballkanit, investimi rëndësishëm geostrategjik, Rama të përkushtuar të përmbushim detyrimet. Me një mal akuzash mbi shpinë, Jovelia kërkon lirinë dhe raport nga SPAK-u. Konferenca e 4 ndërqeveritare me BE Rama, hapim sot një tjetër grup kapitush të negociatave të antarësimit. Basha me shqiptarët në Selanik, Shqipëria po shpopullohet dita ditës, kjo qeveri po shkatëron vendin. Noi siamo uno, Berisha me shqiptarët në Breshja, ne jemi një, njërshat, shumë numri, është numri fatit të Shqipërisë. Jo me lajme nga rajoni. Aksident në Deçan, ndronit një person, lëndohen 2 të tjerë. Kosovë, për çfarë do opozita fatmirëlimaj drejt një pakti me Kurtin për qeverinë e re, të marrëdhën konstituohet kuvendi, por vetëvendosje. Kamberi kritikon propozimin që Demo Berisha të jetë pjesë e qeverisë së Serbisë. Instituti Shqiptar për Studime Ndërkombëtare, partner institucional në forumin e qershorit të samitit të NATO-s në Hag. Kosova prezantohet me fusnot, zëvendës ministri Dobruna largohet nga konferenca në Shqipëri. Procesin ndaj komandantëve të UÇK-s në Hag i vazhdohet para burgimit Thatchit dhe po ashtu Veselit. Arrestimet e shqiptarëve pas tragjedisë së Koçanit, reagon BDI agresion, njashëm dhe i padrejtë. Lëvizja vetëvendosje ka pa emra qeverisës,
Shala Albin Kurti ka 10 vota nga pakicat jo serbe. Greqia drejt mbledhjes së një fregate tjetër luftarake, zbardhen detajet. Limaj për krimin e qeverisë kemi marrëveshje, por do t'japim kontributin tonë. Haradinaj Limaj tradhtie turpshme, kreu i AK-s sulmon Nisha Latin, votuam për ndryshimin. Osmani, drejtësi për të mbijetuarit e dhunës seksuale. Osmani, kemi gati ligjin për heqjen e tarifave ndaj Shteteve të Bashkuara, por duhet konstituimi i kuvendit. Racish, serbët e Kosovës që shkuan në tubimin e Vučićit ishin të shantazhuar. Makut paraqet përbërjen e qeverisë së re serbe. Kosova përfiton 5 milion euro grant nga Banka Europiane për rindërtim dhe zhvillim. Greqia blen nga Franca 16 raketa kundër anije. Kosova fton investitorët holandez. Maguti dorëzon Kuvendit serb propozimin për qeverinë e re, seanca në datën 15 prill. Takimi Luksemburg-Kalas, tensionet në Ballkan po rriten, nevojitet zgjerim i Bashkimit Evropian. Gërvalla takon Kalas, koha për vendime të guximshme që përfshin Kosovën në Bashkimin Evropian. Me vendosje ende pa emrin e kandidatit për kryeparlamentar. Ndërkohë vjen me lajme nga bota. Harvardi refuzon kërkesat e Donald Trump për titull fund programeve të DEI. Bisedimet e radhës me Shtetet e Bashkuara dhe Iranit, Italia zyrtare njofton se do të mirëpres takimin në Rom. Milingona të rralla kontrabandohen në Kenya, blihen nga koleksionistët deri në 200 euro secila. Diamanti blu në kanë gurit çmuar, pjesë e trashëgimisë mbretërore të Indisë. Trump konfirmon takimin e dytë me Iranin të shtunën e ardhshme, mediat negociatorët mund të takohen në Rom. SBA dështona në një park në Arkansas 2 viktima dhe 9 të plagosur. Tërmeti fort në Kaliforni kishte shumë lëkundje për rreth. Qyteti që po zhytet me shpejtësi në det i ka ditët e numëruara. Fillon bilanci shkon në 231 numër të vdekurve nga shembje e çatisë në klubin e natës në Republikën Dominikane. Ambasadori i Sirisë në Moskë kërkon azil në Rusi, besniku i Asadit kërkon të shmang kthimin në Damask. Nuk ka mbret që na mbron nga Rama, batuta me gazetaren Mos po më pyet me ChatGPT belg. Nga mitë e Shën Petersburgut e spionazhi, kush është Vladimir Putin, historia si u formua lideri i Rusisë. Skandal në konferencën konservatorëve në Kanada, liberalët shkaktojnë trazirat duke kopjuar Donald Trump. Gjykata turke refuzon apelin për lirimin e kryebashkiakut Ekrem Imamoglu. Ekuadori zgjedh president djathtë, Obao, kandidat konservator në vendin më të prekur nga trafikantët. Pas aksidentit me 6 viktima, mbyllet kompania e helikopterit. Studiosit parashikojnë fundin e jetës në tokë dhe është më afër se sa mendonin. Tuneli në ujë që do lidh 2 kontinente, një ndër 40 vjeçare që do bëhet realitet për Kupën e Botës. Hungaria ndalon ngjarjet publike të LGBT, shpërthejnë protesta. Dosjet e deklasifikuara të CIA nga epoka e luftës së ftohtë
datojnë detajin për plasin ushtarakëve sovjetik dhe me alienët. Hungari parlamenti miraton amendamentin kushtetues që u kufizon liritë të drejtat e njeriut, deputetët e opozitës organizojnë protesta. Java e madhe e shenjtë, presidenti Trump ndanurimin e veçantë. Qindra ish agent të Mossadit protest kundër rifillimit të sulmeve në Gaza, qeveria urdhëron shkarkimin e atyre që ju bashkohen. Trump fajson Biden e Zelenski për luftën në Ukrainë. Martakos bëja mbështet integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Incidenti i sikletshëm vrapon t'i hap derën e raketës gruas së tij, dhe Bezos rrëzohet në tokë. Zbulohet magazin droge mes Toskanës dhe Lombardisë, sekuestron 27 kg kokainë dhe marijuana, arrestohet shqiptari. Meta ateston europianët, kompania që ka Instagram dhe Facebook nis trajnimin në inteligjencës artificiale me përmbajtje publike. Ndërkohë shohim dhe lajmin e sportit. 6 gola në Wanda Metropolitano, Atletico thyen Valladolid. Napoli nuk dorëzohet për titullin me McTominay dhe Lukaku likuidojnë Empoli. Mbyllet sezoni i rregull në NBA, ja sfidat çerezfinale dhe ato të fazës play-in. Sassuolo siguron gjitjen në Serie A. Basketball meshkuj, Apollonia barazon serinë e gjysmëfinaleve ndaj Teutës. Vandanara blinte dhurata me kartën e Icardit për futbollistin tjetër, pra pas skenat e tradhtisë. Partizani bë pra kategorisë së dytë, sfidon Turbinën në finalen e play-offit. Ndiza mes Bellingham dhe Rudiger përpara sfidës vendimtare ndaj Arsenalit në Champions. Video spektakël legjendash në Meksik, Realin poshtë Barcelonës pas penaltive. Napoli gati të shes Victor Osimhen, Galatasaray gati për t'i prishur planet Juventusit. Olympiakos shpallet kampion mes tensioneve 3 javë nga fundi i sezonit. Për disa vitesh në kampionatin indian, Armando Sadiku merr vendimin e papritur. Mesin e ndal shtylla mbi 62.000 spektator, një rekord historik për të parë yllin Argentinas. Të mërkurë Inter Bayern, Mataus shpresoi që Kane ketë ruajtur golat për këtë ndeshje. Dino Zoff për skandalin e basteve në Itali duhen rregullat të forta. Ndal nga jeta ish arbitri i njohur i futbollit shqiptar. Luka Modric bëhet bashkëpronar i klubit anglez. Skandali i basteve në Itali, lojtari u zhyt në borxhe, shiste edhe Rolexet. I gritare pranë kontratës me italiane, shpejt takimi me drejtuesit e Milanit. Luka Modric në Reali nuk ka vendosur ende për të ardhmen në legjendarit kroat. U dëmtuar në kampionat, Arsenali rrezikon të luajë pa mes fushorin titullar ndaj Realit. Luis Suarez, Jordi Alba dhe Oliver Giroud përfshihen në sherr gjatë ndeshjes. Java vendimtare, Interi në përballje me historinë, sfidat që do të vendosin Serie A, Kupën dhe Championsin. Prezantohet pishtari olimpik i lojrave dimrore Milano Cortina 2026. Everton dorëzon mbrojtjen, sulmuesi shqiptar nuk shënoi prova, mbeten 9 javë. Këto ishin lajmet dhe zhvillimet kryesore që ishin raportuar së fundi dhe që ne ja u përcjellim çdo ditë përmes faqes sonë të webit oranews.tv. Kthehemi në studio në pjesën e komunikimit të drejt për drejt me ju përmes bisedave në studio, si përherë në 068 60 54 639 dhe 068 99 00008 në këtë mëngjes të sotëm të ditës së martë, data 15 prill, ora 7:20. Juftoj të na bashkoheni edhe për takimin e sotëm, si zakonisht nga hëna në të premte, prej orës 7 deri në orën 8:50. Numrat i keni aty në të djathtë të ekraneve tuaja, 068 60 54 639 dhe 068 99 00008. Mirëmëngjes, telefonata e parë për sot. Urdhroni. Ju uroj një ditë të mbarë. Unë jam telefonuese nga Vlora dhe ju kam shkruar para ca kohësh në emrin e Lambi Sotirianka. Nuk e di a keni patur mundësi për të
pyetur në lidhje me certifikatën e truallit. Po e dashur, edhe shpresojmë që sa më shpejt, pra jo vonë, ta kemi atë sqarimin që presim edhe ne. Ma kupton e dashur? Po, kuptoj. Faleminderit. Do ju mbaj në Por kontakt. a mund t'ju marr në një moment tjetër patjetër? Sa herë të doni juve? Shumë faleminderit, rrofsh. Punë të mbar. Edhe juve ditë të mbar. Faleminderit për telefonatën. Presim tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes zoti Klodi. Urdhëroni. Respekte për juve dhe për emisionin që drejtoni. Faleminderit. Kishe një gjë që dua të më ndihmoni. Vajza dje për të bërë këto të sufesurit të policisë. Tani çana del një përplasje që nuk mirësh. Kërkot një shkres ku ke marrë pleun. U kam hedhur tani, s'kam hedhur. Tashi, aje do të e duar të mbithe. I shkruve të pagjej. E para në gjytan. Në të qeqen e këtyre të kadasës, ne kemi tapin prosirë me certifikat. Pse duhet tashi të zbërthejet nga bashkia, vetëm një të buna bashkia, kur një drejtuesi i bashkisë që është i kadasës, do më njëftet me i mallakasës tani, pra është një gutje, një pengjes në vend që ti bëjmë shpejt, do t'i bëjmë nga dal, po mund të lindin edhe në i diçka tjetër, kjo që i drejtojmë asë zonjës ministre, faleminderit për ndihmën që na jep si buqër, shumë faleminderit edhe shtetit, por jo të koklavitura dy gjëra, dy pengesa që nuk kanë kuptim. Për çfarë është kjo? Që unë të marrë një shkes, kur në qoftë se unë e mora plevun tek X-i, aje që lecuan a shteti, ta kontrolloj shteti, se unë mora i kumtari më shkoj e kasën, më shkoj e pesë. Që ditë të dhebej. Se unë s'maj me nësote për një vit që kam punuar në bujësi. Nga marrë plenë. Pra, kontrollin që mund të bëjë bujësia të biznesmenët, që mire me këtë tregti do të vuajnë neta që të shkretët. Kurse e dyta, unë kam tapin me pronsi, e ta mbën me qëka pronsie. Këto kanë dana një formular katastrale. Tani, pse mund të përsëritët pratë? Pa një gjë e pa kuptishme dhe shumë koklavitur për neve që e kërkojnë një falënderimin e bujësisë. E të shtetit që në ndihmon. Se bujësia, zoti Klodi, do punë, do ujë, do para. Do njerëz. Faleminderit më djove. Faleminderit juve që telefonua, ditë mbar. E drejtë, ajo që thot zotria. Bukur, shkoj me tjetër telefonat, mirëmëngjes. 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 Përshëndetje, jam në qytetar, kam çuar gruan për të lindur në Itali sepse ka pasur një problem shëndetësor. Dhe ka lindur në datë 10 tani. Njerë më thonë që do të nxjerrësh pasaport për të marrë fëmijën për ta kthyer prapë në Shqipëri. Njerë më thonë që s'ka nevojë, mjafton vetëm certifikata e fëmijës. Jo, s'ka nevojë pasaport. Dokumentet që ke atje do të regjistrosh këtu. Dhe pastaj me dokumentet e italianit duhet të kaloj prapë në gjendje civile shqiptare. Jo, e këtë kur të vi fëmija. A kur të vi fëmija, ju jeni rezident atje apo thjesht të dërgohet? Jo, thjesht për trajtim mjekësor. Jo, nëse do shkosh prapë pastaj do pariset me pasaport patjetër. Jo, e kam thënë për fëmija domosdoshmë për të ardhur nga Italia, të kalin atje. Jo, nuk duhet pasaport. Jo, mendova në rast se do shkosh sërish në Itali. Jo, sepse thjesht nuk kemi rezidencë, ka pasur kurime dhe jetë kurimeve ka lind nga atje. Kjo është. E paçi me jetë. Faleminderit. Gjithë të mira. Presim dhe një tjetër telefonues të kësaj pjese të parë të emisionit, ora 7:25 minuta. Okej. Në 068 99 00008, 068 60 54 639, ora 7:25, për para plokut reklamave, presim edhe një telefonat të fundit të kësaj pjese të parë. Kemi? Alo, mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje. Urdhoni, përshëndetje. Desha me të pyet diçka më burrë se tash shëndeton kompensimin e nafs të bujqësisë se nuk i kanë dhënë të kesin e parë kanë dhënë e dytin se kanë dhënë. Si e shpjegon këtë punë? E di problem është.
Dikush i ka marrë, dikush si ka marrë, që ka mundësi. Ja të presim tani këto 2 javët e prillit çdo ndodh, sikur është folur pak. A mund ta ndihmosh ti me këtë drejtim apo jo? Ne kemi pyetur sa s'ka ku të shkoj më. Faleminderit. Të lutem, faleminderit për telefonatën, kalojmë në publicitet dhe vim pas pak në pjesën e dytë, mos u largoni. Kemi në studio në pjesën e dytë programit, ora 7:30, moment në cilin e flasim gjithmonë për ujin. Domosdoshmërinë që ky produkt do të jetë sa më i miri i pastër dhe i shëndetshëm në shtëpitë tuaja, zgjidhjen e keni në dorë. Keni vetë, kështu që abononi në EcoSoft për ta përfituar gjithmonë të mirë dhe të pastër këtë produkt mjaft rëndësishëm, nga i cili fillon çdo mirë funksionimi i organizmit tonë. E vetmja gjë që ju duhet të bëni është telefononi në 067 40 40 504 për të abonuar në EcoSoft dhe do të vëreni vërtet një ndryshim të rëndësishëm në përditshmërinë tuaj për sa i përket vetëm konsumit të ujit të mirë, por edhe të kohës, të shpenzimeve pastaj mujore apo edhe vjetore, pasi me EcoSoft do shpenzoni shumë herë më pak nga sa aktualisht ju shpenzoni për të siguruar ujin e pishëm. Kështu që edhe një herë telefononi në 067 40 40 504. Faleminderit EcoSoft. Jemi në pjesën e dytë, rikthemi komunikimit që ka nisur diku te rreth 10 minuta më herët. 068 99 00008 dhe 068 60 54 639. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhoni. Suzana jam, që mora dije, nga Vlora. Po, Suzana. Unë të prita që të më merje në telefon të jam interesuar. E di shpirt, kur do të të marrë në telefon për të të dhënë përgjigje sa po të masil kadastre, sepse kam çuar dokumentin. Mirë? Okej. Faleminderit. Kështu që mos u bezdis të lutem, mos ma thuaj më. Mirë. Miru pafshim dhe ditë Se më the dje mos u bezdis prandaj. Jo, pa tjetër se je vetëm, jam vetëm unë. Janë shumë. Po mirë, sa kohë kemi marrë përsi për këtë gjë? Mirë, faleminderit. Të përshëndes, Suzana. Si Vlora sot në qira fjala? Ja, e kemi kohën të keqe sot. Edhe neve kështu. Edhe ne këtej ashtu e kemi, po. Miru pafshim. Faleminderit e dashur. Presim telefonat tjetër. Mirëmëngjes. E kemi me të folur. Po pra. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Lori. Urdhoni. Po. Klodi. Po. Po, flas nga Poradeci. Po, përmara njëm për para për atë rrugën e Qukës qafë loqë. Për kompensimet? Po. Si? Për kompensimet? Po, pra, po. Po, një më si dhe ta, kur vetë e paguan dritat, nuk të lënë të kalosh 2 javë. Direkt i kërkojnë të paratë në kesh të kërkojnë. Neve 10 në i benë tokat qaqat në i benë atje. Asë do të vinë fare ata. E drejt është. E drejt. Pandaj. Të shi, me 2 lloj ligjesh përdoret. Këta të shtetit të marrin si fiksuan. Ne na japin si të duan ata. Po pra po. Problemi është, ne e kemi përcjell gjithmonë, ideja është që thonë do ja u japin, do ta marrin, por tani se kur. Po, shkoj goxha vonë. Ata po të mbaruan punën, Loti. Do të thonë ju jeni 10 vite minus. Po jo 10, që 2009 ka vajtë, ba jo. Më shumë. Ata një soprinë, ata e shtyn 1 vit, 2 vit. Ata si punojnë ata, si do qepi atyre. E sakt. Gjithsesi ne sa herë do na jepet mundësia të përcjellim si detaj dhe shqetësim zërin tuaj. Faleminderit që na telefonuat. Ditë mbar. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Duhet të qarojmë një qikë për punën e njohjes së viteve para 94 për vitërsinë punë. Të sigurimet shoqërore thonë që nuk na ka ardhur si shkresë dhe nuk mundi përfshin. Shkresë për çfarë? Dokumentin e kam për vitërsinë punë, për pension. Ku keni punuar që nuk e... Po kam punuar në vende të ndryshme. Po pra, për cilën periudhë nuk të llogarisin? Para 94, s'kam punuar në ndërmarrjen e gështenjave në Tropoj. Në Librezë kam.
Nuk gjendën në bordero? Jo, nuk përderisa është në Librez, edhe pse nuk është borderoja, duhet njihen si rregull, si mas dënimi që ka dalë. Po s'ka dalë një vendim, pra. Është miratuar njohja viteve të parë 94. Për ish kooperativa, zënë. Çfarë moshë keni? Unë jam 62 muaj, 10 muaj bëj tash. Rasti juaj zgjidhe vetëm me gjyqe dashur, për fat keq. Po në nërmarrje bujqësore njihen si në bazë çfarë dëgjojmë në për televizor. E di dashur, po ju e keni kaluar moshë. Kështu që zgjidhe vetëm me gjyqe. Tani jam në moshë të pensionit unë. Ti më thua 63 vjeç o shpirt? 62, më falë se gabim. Sa je? Sa vjeç? 63 jam. Sa vjeç je? 61 e 10 muaj. Pra je tani fiks për të plotësuar moshën? Fiks për pension. Po nuk përfshihet ajo që keni punuar ju e dashur në ligj, prandaj po them. Po në marrje bujqësore. Po jo, pra nuk është përcaktimi i tillë. Shiko, e dashur, në rastet e sigurimit kanë thënë që kjo periudhë nuk llogaritet përmes atij ligji. Jo, nuk na ka ardhur dënimi tonë. Po pra, po edhe sikur. Është tjetër gjë. Ty tani nuk të njihet vetëm kjo periudhë apo edhe për vitet e tjera? Jo, vetëm kjo periudhë. Me sa vite janë? Janë 3 vjet. 3 vite. Sa të bëhen në total? Kom edhe në kooperativë bujqësore, kom. Pato i këtë rregullta? Tash të rregullta unë kom gjithçka kom në Librez. Nga fillimi si kam filluar punën deri tani që mbyllit ton na i kam të përfshime në Librez, njëjtën Librez pensionit. Që kur kam dalë në punë për herë të parë. Po mirë, prisni një mos aplikoni për pension se keni kohë. Mirë, faleminderit. Faleminderit edhe juve zonjë për telefonatën, ditë bukur. Shkojmë me telefonues tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po. Shkuam një fshatar nga Fermer nga Elbasani. Shkuam për të aplikuar për të sistemin e naftës këta. Po. Të shi kanë djerë një metodë të re të kërkohet një mandat për pleun kimik që kemi marrë nga pikat e shitjes të plerë. Po ne këtë pleun e kemi hedhur në dhjetor dhe nuk e dinim që duhesh ky mandat për plerat që kemi marrë. Harxova 15 kutal ple, 1.200.000 lekë. Shkova dje ke pika, unë i kam prerë thot këto fatura, këto mandate, nuk pres më të shti. Si do veproj me këto mërë? Nuk na japin mandat më që ke marrë pleun të vemore. E more këtu, po mandat unë i kam bërë, këto dokumente e kam mbyllur atë sasin që shita në janar, ju nuk pres do tjetër të shti. Është në rregull ai, ç'të pres? I bie vetëm të blesh tjetër edhe të por ashtu nuk funksionon jo. Edhe ai ka problem për ta. Po mirë, kjo është te kriteret që duhen plotësuar? Po, e kanë dhënë dje morën vesh në se kjo duhet të dalë njoftimi të paktën një muaj përpara që kërkohet ky lloj mandati. Ata në dje vetëm për të aplikim, na thanë që të kërkohet mandati ku ke bler plerat kimike që ke përdorur. Po për çfarë duhet ai? Ta futesh këtë dokumentat për... Jo, po pyes kështu për pyetje konkrete. E kërkojnë edhe të Ministrisë Bujqësisë, është. Edhe e dyta na... Dakord, unë i kam për shumë tapjet, po një pjesë që nuk kam tapjet, të bësh një hartë topografik, pa e kushton 100.000 lekë harta topografik. Plan vendosje. Po që të bësh të 3 parcela, nga 100.000-300.000, që të marrësh 200.000 lekë ke nafta? Nuk jam le. Po nëse, kjo është tjetër gjë se bën pak sens kushti, po kjo e mandatit, kjo më duket absurde. Kjo pra, kjo na këtyre ndjemë, duhet mandati në plerat kimike. Kështu që do pyes pas emisionit, mirë? Në rregull, faleminderit. Faleminderit dhe juve për telefonatën. Mirupafshim. Ndërkohë po shoh edhe dokumentacionin që duhet nëse është kështu apo jo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhoni. Të uroj shëndet dhe emision të këndshëm. Desha të bezdisnja për një pyetje. Më thuaj dash. Këto lekët që u dhanë këtë radhë nga kryeministri, këta të verbrit me status, nuk përfitoni? Jo, nuk përfituan fatkeqësisht e dashur. Faleminderit shumë. Të lutem shumë. Lumba ju nën që të ka bërë. Faleminderit shpirt, faleminderit shumë. Gjithë të mirat.
Shkojmë me tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Kam një dosje aplikimi për riparimi shtëpia. Me çfarë? Për riparimi shtëpia. Po. Dhe më ka dhënë letër pa vull, pa emër, pa datë. Tesh më ka thonë këtu me larë. Çfarë të kam dhënë mo? Dosjen e letrës. Më ka shkruar pa emër, pa vull, pa datë. Dosjen e letrës apo letrën e dosjes? Dosjen e letrës. Si ta kam dhënë? Më ka dhënë pa vull, pa datë, pa... Çfarë dosje është kjo? Kjo është për aplikim shtëpie për riparim tërmet të shtëpisë. Për riparim shtëpie. Po se kuptoj si ta kam dhënë pa emër. Më ka shkruar letrën, emrin. Dhe ç'është letrën pa vull, pa datë ato. Po mos është kot pa vlerë. Po si të pa vlerë, Jo, po të pyes o zotëri, po të pyes, nuk po them që është, po them mos ndoshta është kot. O shkesh ke ministri qendrore. Çfarë do than? Më dhan e letrën pra. Pa vlerë, pa emër, pa... Po ti kur e vure nuk e bëj që në fillim? Po kështu duhet faja ato komisioni. Ato i kishë komisioni. Po do të shkosh te bashkia një herë ndëruar. Më kupton? Shko njërë të bashkia çfarë do të thonë dhe na telefonon sërish, dakor? Okej. Falenderoj shumë. Ditë mbarë. Presim telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Përshëndetje, Klodi, mirëmëngjes. Përshëndetje, dashur. Jam një pensioniste. Edhe kam boj gjyq, po merr avokatja në telefon para 1-2 ditësh, edhe më thotë që ka dalë vendimi për vitet e humbura. Po shko thot në sigurime shoqërore, edhe të mash thot një dëshmi, po një tete, ku di unë se s'ka gatroj dot, edhe një certifikat familjare. Po tani unë nuk e di është e vërtet kjo, apo po më shallarasin, se unë i kam dokumentat e gjykatë e lartë. Cila është e vërtet apo jo? Po nuk e di është e vërteta, a ka dalë ligji po me i përfitu këta vite punë unë apo jo? Ti je në gjyq për këto vite? Unë jam në gjyq dhe kam gjykatë apelit. Do presësh vendimin e gjyqit e dashur. Mos sjellem kot prandaj, më falë. Tani nuk e di për çfarë të i kanë kërkuar këto dokumente. Ajo më tha ka dalë vendimi, tha, por të përfitu tha pesa vitet e punës. Pa e ligjin fuqita. Në mojnë në telefon e kam mesazhin këto në telefon. Po ju që jeni me gjyq do ta vazhdoni me gjyq. Okej, mund të ketë dhe do të ketë favorizime për shpejtimin e procesit të gjyqit, por nëse je në gjyq ashtu do ta gjesh. Jo, në gjyq jam. Do pritet vendimi i apelit të dashur. Mos shkoj kot këtë sigurime shoqërore thu? Nuk e di këtë gjë për çfarë ka thënë avokati, por di të them që ata të cilët janë proces gjyqësor, edhe pse është miratuar ligji, do t'i vazhdojnë me proces gjyqësor. Më këto, sepse ndoshta mos të ka thënë që ka dalë vendimi i gjykatës. Unë nuk e di këtë. Jo, tha ka dalë vendimi, tha që ti do të përfitosh ta ditet e humbura, se këtë jetë, asë unë i kam se vite punë, për nuk kam ditet në vitet. Ja, kuptova. Por që kështu edhe tha ti, tha, nuk ke, për që është ligji shtuar, tha ne kina të hapër. Tha po ti, tha, do shkesh ke sigurime shoqërore, tha shetë ke përfitu, tha, ka dalë ligji ri, tha tani. Do të marrësh këta 2 dokumenta, si të thashun ty, edhe do bëjsh kërkesën, e kam këto mesazhin. Po ke bëje, s'dish të them dashur, më thonë se. Mos po më sallarasin kot se ina plequr birë, nuk ina fuqi me lujt. Po ç'të të them unë në shtëpi ja. Të shkoj herë thotë ke sigurimet, a? Po shko nuk humba zir, kështu që. Faleminderit Klodi. Faleminderit për telefonatën, ditë mbar. Shkoj me tjetër. Mirëmëngjes. Klodi, mëngjes. Urdhoni. Jam një qytetar, kur të bon kjo zonja të sipër me. Ora ne gjithë popullin qytetar, atë mi. Si? Gjithë një popull i qytetar. Si janë të orientuar? Po, të orientuar se dikush thot ka dalë, dikush thot ka dalë. Ligji.
Për shembull kam bërë kërkesë kam bërë mush 25 vjetor, ata të linjen, 65 vjeç, kam bërë dokumenta. Po. Asë të përgjigje, për kam bizë dhe fermës të humbura. Qa të presin përgjigje, qa të bëjt? Po, do pritë të nderuar. Po pret, po të shemë kërë në viti, ma saj më ka në viti nuk shëkjuat e nuk e të fitesh mos, po. Po. Që nuk tja është stigme depresa. Po kaloj viti, po. Po kaloj viti, po kaloj viti. Po nuk besoj që do shkoja gjatë, ose? Nuk po si e pasim për përgjit, në tonë ka dalë, të kush ka aprovun nga na, nuk ka dalë, njësa tonë gjë. Nuk besoj që do zjasa aq shumë ajo. Derisa të kaloj viti dhe të ketë probleme. Pastaj ç'kuptim do të kishte. Zbatime. Po që jeti pak kanë njerëz që mbështeten në klasën e ty, sepse nuk ka asnjë lloj institucioni nuk hap. Edhe të një pjesë nuk dim të përdojnë, et pak nuk dim të përdojnë të Albania, nuk dim të përdojnë, ose nuk të nësë përgjigja jo, nuk janë, ose së nëjmë shëqërone. Kuptova. Na falë për shqetësimin dhe... Asgjë fare dashur, të lutem, kënaqësi që na merrni. Faleminderit juve për telefonatë, shkojmë me tjetër. Mirëmëngjes. Larguar. S'ka gjë. Okej. Me tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdhëroni. Përshëndetje Klodi. Përshëndetje dashur. Jam ajo zonja që ka marrë dje nga Borrelli, Liria Ibrahim Shabani, a ka ardhosja e Liris atje në redaktiv? Jo, deri dje jo shpirt. Faleminderit. Të lutem. Besoj që... Kur të marrën telefon? Po s'ka gjë të marrën në telefon kur do më vi dosja. A mashëm këtë numër 951? A e ke lënë të dosja? Jo, kam danë numërin e... Unë i quhem Liri Ibrahim Shabani, 746, për jam të telefonu me numërin e nënës time. Po s'ka gjë, a e ke lënë numërin tënd aty? Po. Po mirë, të marrë me numërin tënd, pa merak fare. A mund shkoj të pyste postë aty pranë postës ku shkruja? Po e ke me merak edhe mund të shkosh. O faleminderit, rok shumë. S'ka gjë fare, zoti marë, prit zoti, që të kesh. Faleminderit zonjë. Presin telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Uleni zërin televizorit, ju lutem. Ta uluna e me. Gjoltu. Po. Unë jam i qytetar nga Elbasani. A gjon? Po të dëgjoj. Edhe kam tokat në Zavzu, Klibrash, dhe ke përsysh, por ne kemi qenë në vëjda, e këtë doshë, ne kemi me tapit vjeta, me qashu, edhe nuk ne ka zanas me 7501. I meja të thoshe që duhet t'ishe në vëjda, duhet t'ishe atë në qatë që di meja, ne semi në qatë, e kuptan? Po. I me qasë rrugë zire mund të shu. Po, si e keni marrë atë tokë? Urdhra? Si e keni marrë atë tokën, thënë? Nuk të njën mirë. Si e keni përfituar këtë tokë, thënë? Po e ata, unë them, tokat tona atje në fshati kanë marrë si cili kush ka tokat e veta, dhe sot e kse ditën nuk ne i ka zan njëj. Po. Se tim ato që jam filanit nga Elbasani, edhe i kemi tokë shumë, po si kemi fut në pronësi, i kemi me tapite vjeta, me gjitha. Po bëjni më. A i thot atje ikim atje ne i thonë, a i thot du t'ishe në nëndëjtë këtu në qatë, e ke përsysh. Edhe çfarë zgjidhje, e dëgjoj mo, a dëgjon thot. Po çfarë zgjidhje ju japin tani në këto kushte? Po unë kam bata dokumente, i kam quar dhe atje të në Tiranë, të si me përkësim me pronave, ku t'i janë qashu. Duhet isha atje që nga të ronde, e thash, o, pa tokat e mija, dhe fshat ati ka marrë se cili tokat e veta, se nëna njofi, që janë tokat e X-i, nuk i ka zanë asnjani. Edhe ringë shuime, gjo e o posa shu, t'i ka lej shtetë që nga të roshit. Qa rrugësi dhe mund të shune dhe? Nuk e di, duhet të pyes nderuar, duhet të njeh me çështje njerë që të sqaroj pastaj. Ku ndodhet prona? Po. Ku ndodhet prona, pra? Në Furstudën, Klibrazh. Në Furstudën? Okej. Mirë nderuar, përshëndes e faleminderit. Shumë faleminderit. Ditë mbar. Shkojmë telefonues tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje, ditë mbarë. Përshëndetje, faleminderit. Më dëgjoni, përshëndetje, ditë mbarë. Po të dëgjoj. Tje,
duke kaluar në rrugë, kisha atje përballë asaj tabeles avokatit popullit. Edhe pash ishin dy ngatarorjet aty. Dhe më tha mua, çfarë do bësh? Do ta heq këtë tabelën, thash, do ta vë Klodi Karaj. Di sa dënohesh më tha mua? Asnjë ditë do më dënoni, thash, se atë e dëgjon gjithë Shqipëria. Faleminderit shumë. Ju rrogat, thash, atë dëgjon gjithë Shqipëria dhe po ndihmon gjithë Shqipëria. Po pse tha ti çfarë kam punuar në mineri, thash, edhe marrë pension të sharati, thash, domethënë, duhet të dalësh të lipësh rrugëve. Po të reprezentacionit, po shqyqyr që kemi fëmijë në emigracion e në ndihmonin. Me gjitha të thash, asë unë, asë të tjerës mbajnë shpresë të juve të tabela juaj, po mbajnë shpresë vetëm nga zëri fuqisim me një stacioni që drejtohet nga një shqiptari vërtet, që quhet Klodi Karaj. E vlerësoj shumë, faleminderit i dashur. Shumë faleminderit, ha? Faleminderit juve. Faleminderit për fjalën. Presim telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Quam Adrian Gocani. Adrian. Po fal që po të bezdis. Jo fare. Erdhi përgjigja nga arsiva për atë hallin tim në Dërmi. Ka ardhur i dashur, po duhet të shkoni ta merrni vetë sepse ne nuk na japin. Ku duhet të shkoj ta marr? Ose të bësh një letër me shkrim ose të shkosh vetë atje. Te arsiva? Po. Po atje më përcjellin, thonë shkon ke posta. Jo, nuk të përcjellin atje. Kupto, faleminderit, duhet të shkoj vetë, Po i dashur. Faleminderit shumë, Klodi, mirë pafshim, gjithë të mirë. Ju dëgjofshim, faleminderit edhe ty për telefonatën. Presim tjetër. Në këto momente të fundit pjesës së dytë. Alo, përshëndetje. Është larguar. Bukur. Presim pak momente për një tjetër. Ndoshta të fundit, ëh. Pjesës së dytë, se mos ta largojmë. Gjithsesi, alo. Mendova se ishte në linjë telefonata. E presim. Urdhë? Okej. Dhe? Kaloj publicitet, në rregull pra. Okej, reklama. Kthehemi në pjesën e tretë. Kthehemi në studio në pjesën e tretë të programit, ora 8 fiks, vijon komunikimi me ju në 068 99 00008, 068 654 639. Mirëmëngjes, telefonata, përshëndetje. Përshëndetje, mirë. Urdhoni. Klodi. Po. Klodi. Po, urdhë të dëgjoj. Për atë problemi që thash para 5 ditë aty në Malian të Sjellsi. Për pagesat. Për pagesat. Telefoni jot më del gjatë gjithë kohës i pa disponueshëm i dashur. Unë nuk e di. Unë të kam telefonuar 3 ditë me radhë. Merja 2 zile mua. Jo, s'ka ardhur as zile sepse thotë është i pa disponueshëm, madje ja ta shoh dhe tani. Është numri 068. Po më ndjek apo jo? Po. 068 30 Po. 78 Po. 372. 75. 75. Po. 5, ha? Po. Po se jam mirë të keqëm la, nuk jam mirë, jam sëmuar, jam i paralizuar. Jo, nuk ka problem. Po thash, të ka marrë 3 ditë me radhë. Të kam dhe nuk gabim se nuk flas dot. Nuk ka problem fare, ndoshta e ka marrë dhe unë gabim. Rëndësi ka që u rregullua. Dhe më dilte gjatë gjithë kohës i pa disponueshëm, më kupton? Se kam dhe gabimun. Nuk ka problem, nuk ka gjë. Do të marru sa po të mbaroj emisionin, mirë? Do betaj. Si do bëre unë zëre do të na. Nuk ka problem pra, unë prandaj e mora numrin tënd sepse ishte pa mundur. Më folja i drejtoj 2 herë mua jo hajde këtu, se po më po të vjen nuk i thoshja fare atje. Mos u shqetëso se do ta zgjidhim. Unë atje s'kam masuja, asgjë. Qa bën ata këtu 12 vjet. Ku ka fuqiun të paguaj 7.000 lekë.
E kuptova pra, po. Nuk e di, nëse është faturë për të paguar, ajo do paguhet pastaj, nuk e shpangdon, nuk kupton. Po s'kam mas fatura asgjë, kam puna ta vllai. Mos më del as në sistema, më del vetëm ajo taksa. Po dakor, e tham edhe herën e kaluar, nëse nuk të del në sistem mos paguaj gjë. Po jo, ata thonë hajde tek e këtu thonë paguan ndërmarrja. Si unë nuk di gjë, unë di gjë sa si tet. Okej, do ta zgjidhim pa merak, dakor? Vale ta paguajnë të poshtë. Ku do të janë historia që sa më krije kot. Do të komunikoj unë pastaj pa merak i dashur, dakor? Kam paguar një 4-5 herë. Nuk e di, kam paguar kot. Mos u shqetëso. Mirë. Mirë, falenderoj shumë. Gjithë të mira. Presim telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Urdhoni. Si jeni? Zoti avokat, unë ju qyj avokat se vetëm ke ju gjojmë shpres për të zgjidh. Këtu disa probleme, disa gjona se këtu në Shqipëri jetën. E qartë, më thuaj. Desha të pyes, si të bësh një vit punë, të tako leje zakonshme dhe sa është leje zakonshme minimale? 2 javë. 1 muaj. Varet nga... Po me kod është 1 muaj në vit leja. Po, kem bo 2 vjet dhe gjysë punë. Po s'ka lidhje, thaj, pse? S'ka lidhje, mi fjallë. Kur kalon 1 vit, ti e ke pastaj të rregullat, ajo është 1 muaj. Të falenderit. Në qoftë se për shembull se pensioni minimal për gratë është 15 vjet me sa di unë. Jo. Po? S'ka lidhje, nuk quhet pension minimale, quhen vitet e punës minimale. Po nëse vitet e punës. Dhe vitet e punës minimale janë njësoj si për burra dhe për gratë. S'ka lidhje kjo. Pra për të përfituar pension, çdo person, qoftë burr apo grua, duhet minimumi të ketë 15 vite. Të falenderoj. Në qoftë se del 6 muaj ose 1 vit, mongut ke drejt ta derdhish masi ke shu letrat? Po. Po, deri sa 1 vjeta, 2 vjeta? Atëherë, ja të shpjegoj. Në rast se ti, po themi, je 61 vjeç, po. Dhe ke sot plotson moshën për të dalë në pension. Po. Në rast se pas verifikimit të dokumentacionit ty të dalë në sistem 14 vite e 7 muaj, po. Do paguash dhe 5 muaj. Po. Që të bën 15 vite. Këtë 5 muaj mund ta paguash në çdo kohë. Po. Në çdo kohë. Në momentin kur do të konstatohet që ti ke kaq muaj mangët. E kupton? Dhe ideja është që s'mund të paguash më shumë se sa aq, pasi kalon mosha. Më shumë se sa me muaj? Për shembull, nëse ke 14 vite. Po. Dhe ke plotësuar moshën. Po. S'mund të paguash më shumë se sa edhe 1 vit. 1 vit, 2 s'mund të paguash. Jo, s'mund të paguash nëse kalon mosha. Pa kaluar mosha, po, mund t'i paguash, edhe 2, edhe 3, edhe 10. Falemnderoj shumë. Asgjë fare. Falemnderoj shumë, falemnderoj. Gjithë të mirat. Faleminderit juve për telefonatën. Presim tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. O zotëri, pa marrë gjithë stacionet së ndel asnjë, unë jam në Kashari. Po? Edhe kam shku në mini bashki, kam marrë një leje ndërtim për me prit një tokë se pa më shemet, me i bojnë prit me muër, me arkitek se me leje me gjithë, mirë pas pa më lojnë rahat, pa më lojnë me punon, vinë për ditët atë të ndërtimit. Po çfarë thonë? I ditën thonë, mas s'ke për të bo me kolona. I ditën, djerën e më thonë që ma zve vlogje, su ka mone vlogjet me i bo prit, e ka me lejen me arkitek na mini bashkia. Kam ramë sikletë bu, nuk di ku të shkoj. Po e ke marrë lejen, çfarë të kërkojnë më? I ditë thotë, nuk do të bësh me kolona, po pasu bo me kolona ja sheme, sa është, e kam pas a breg. Varet si është leja ndërtimit, në ruarse. E ka morë lejen e ndërtimit me arkitek na mini bashkia, e ka morë. Okej. Vazhdo atëherë. Po vazhdoj, po nuk po mlojnë me në vinë për ditë aty, nuk mlojnë me punu. Po çfarë thonë më? I ditë më se baksu, nesër më qisin për test tjetër. Dje, sa pruna blogjet, erdhe i panë, ma zve blogje, pa ataku me ne, më thonë. Unë nuk di ku të shkoj më zotëri. Që të them, duhet parë nga afrin, më jep një numër kontakti. Si? Më jep një numër telefoni. Po, ta japun. 068
Prit. Po. 81. Sa? 35. 81. 81. 35. Po. 264. Unë këti kam shpresën, se s'kam ku të shkuj vend tjetër. Prima duhet para jo si... Gjithsesi do komunikojmë, faleminderit. Faleminderit, po ma shpresë për ti, se vetëm kur të vinë prap, mas një ore. Ma shpresë ka li... Si? Të vim pas një ore. Vjen ata të nungu të marbur. Po shiko përse ka, do më thënë, ti the variantin tënd, më kupton kështu që duhet parë, po e zbatove si që duhet lejen në ndërtimit, që ke marrë në regullje. Po e ka mo liru me architekt në mini bashkia, ishë komune Kasharit, që ka qenë, më kanë thonë, kanë ardhe pa architekt, që mi ka bo me dokumente, me gjilë. Jo pa duhet kështu, jo pa kështu, jo pa më zve vlogje pa taku me mu, jo kështu, unë nuk di që të bëjus, unë nuk kam... Oke, e dëgjova, që mos të përsërisim. Faleminderit inderuar. Faleminderit, pres përgjigje inshallah. Dhe do komunikojmë. Faleminderit. Shkojmë me tjetër telefonues. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes dashur. Tash unë të kam marrë 2 herë në telefon jam për atë kompensimin e pronës këtu në Berat. Keti jam. Po. Dhe nuk e di, të kam shkruar edhe në Messenger, ti kam nisur. Me emër që ta shoh. Keti Abazi. Atë Messenger, ti kam nisur edhe... Një sekond, mos u nxito. Atëherë. Se kam njësur aplikimin që ka përmani me. Më ke njësur, po... Në Albania ke kontroluar në njërë zonjë? Kemi kontroluar. E fundit ishte... Asë një përgjigje kam kontroluar. Dhe si ishte e fundit që më the? E fundit asë një gjë faktike jemi me një bashkëpronar tjetër këtu, me një njeriun ton, edhe në 10 të 2023-shit, a i vjen këtu edhe i thot mamit që pa dashje unë kam edhur tek llogaria e përbashkët, thot, lekët e bankës që paguaj unë që kam bler dyqani. Edhe merr mamin, shko në bank, edhe do me thënë nga llogaria e mamit 120.000 lekë që kishte ai bankës. Edhe, kur e kemi marrë në telefon të ashtit, të ta i prit, po të ashtit, jo punë si kur vajti Do bëjmë një biset pas emisionit, Keti, mirë? Okej, të marrë në a të dërgoj numrin në Messenger? Jo, s'ka gjë, e kam aty. Ku? Nuk ka nevojë për numër, se ne kemi folur edhe në Messenger bashkë. Po, flasim, okej. Mirë? Po të pres, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Për telefonatën. Edhe juve, presim tjetër. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një zonjë, kam vetëm 11 vite pune. Moshën e pensionit e kam plotësu. Çfarë ke? Pension apo jo? Por nuk është vetëm me mosh pensioni, dashur, duhet kesh edhe vite puna. Besoj di. Unë kam pension kooperative. Kam vetëm 11 vite. Moshën e kam plotësu, një gjova që nuk lejohet me pagu më shumë se 1 vit puna, pra nëjtë. Ku e dëgjove këtë? Sigur të një gjova ty me një klientë. Dëgjoj pak e dashur. Dëgjoj pak si funksionon. Për shembull, po marr një rast. Në rast se dikush ka plotësuar moshën për të dalë në pension. Dhe me vete ai është në rregull dhe thot kam 16 vite punë, po marr shembull për ta kuptuar. Pra, me 16 vite punë përfiton atë pensioni minimal dhe ti thua që okay, në rregull me kaq po vazhdoj. Dhe pas konstatimit nga ana e sigurimeve shoqërore të dosjes së këtij personi, që u burr apo grua s'ka rëndësi, po themi i dalin 14 vite në sistem, pavarësisht se thot kam pasur 16, Dhe në rast se dalin 14 vite nga konstatimi i sigurimeve dhe ty do duhet që të paguash për ta përfituar pensioni minimal, në rast se ka kaluar mosha dhe patjetër që ka kaluar mosha për sa kohë është bërë aplikimi, nuk mund të paguash edhe 1 vit, më shumë se sa 1 vit që plotësohet 15. Ndërsa kur nuk e ke plotësuar moshën,
Mund të paguash edhe sa të duash. Iku kjo. Tani ju sa vjeç jeni? Jo, unë e plotësova moshën që në... Dhe sa vite punë ke? 11. 11. Ti mund të paguash edhe 4 vite. Jo më shumë se sa aq. Pra, nëse i ke 11 të plota dhe çdo person që ka vite pune më pak se sa 15 dhe ka plotësuar moshën, është i kufizuar për të paguar vite edhe aq sa i duhen për plotësuar 15. Ke 10 vite, nuk mund të paguash më shumë se sa 5, nëse ke plotësuar moshën. Ke 5 vite punë, nuk mund të paguash më shumë se sa edhe 10, nëse ke plotësuar moshën gjithmonë, sepse nëse do ishe për themi 60 vjeçe, mund të paguaj edhe 10 vite dhe 15 vite, sa të kishit ju mundësi. Po mirë, po të paguajnë edhe 4 vite, mu më del pensionin pasaj? Nëse i ke 11 të plota, paguan dhe 4, po. Del dhe më pa. Pa tjetër. Ndërsa i që thash unë pak më herët, që s'mund paguash edhe 1 vit, i thash personit sepse kishte 14. Ose nuk e kisha vëmendjen, po. Jo, s'ka gjë, jo, të lutem. Për kooperativën, sa është minimalje? Po, minimalje, 90.000 lekë pension. Për pagesë kontributi? Shiko, kjo varet pastaj, sepse ka disa të cilët janë penalizuar, sepse nuk i kanë paguar në kohë, dhe 1 milion të vjetra, o diku të 500.000 lekë të vjetra, por nuk mund të ta them sakt këtë. Për 1 vit, e? Po, për 1 vit. Okej, atëherë faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Presim tjetër, telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ploti. Urdhë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ule zërin televizorit të lutem. Lulje, ule që zërin televizorit. Ule të lutem. Po, tam, po. Ule. Po. Ule. Desha të falenderoj për videon që e kishën gjep. Lulzim Hoxha. Po, Lulzim. Qa bëme, si jeti? Mirë. Shumë faleminderit dhe për... Asgjë fare, mo. Si jeti? Ballaj, hajtë maja shumë për zotin. Ke arritur të dalësh pak, apo me vështirësi? Po, kam lëviz pak me çunat, me them kanë nxjerr çunat për krash. Okej. Edhe kam lëviz i çika aty para shtëpie. Më vjen shumë mirë. Ma ti qik parasysh atë për Arbra Hajdarin. Mi Lulzim, se unë nuk është se jam... Gjithsesi, okej, kuptoj po. Flasim, Shqipe, boj. Nuk është se e kam mik të ngushtat dhe kupton. Jam një qik në vështërsi për me. E di, nëruar, e di. Të përshëndet shumë dhe faleminderit. Faleminderit shumë dhe ti, e ka lopë sa më mirë. Koj me tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Po, Klodi. Urdoni. Si jeni? Mirë, si jeni ju. Unë të kam ardhë një tjetër, quhem Natixha nga Bashkia Selenic. Po? Dhe jam invalide, edhe burri invalid, por desha të thojna që atë bonus që dha Edi Rama për invalidët, për pensionistët, ne nuk e kemi marrë. Edhe thonë që nuk e përfitojnë invalidët. Për çfarë? Nga paguani, Zoj? Nga Bashkia Selenic. Bashkia, më gjithë invalidët e bashkive nuk janë pjesë e kategorisë përfituese në këtë... Jo, nga këto të hapura, ke kupton se unë jam invalide. Nuk ishin pjesë e kategorisë përfituese në këtë bonus të pranverës, e dashur. Nuk ishin, i dalloj ky se ne ishim më të pasur, kështu që. Mi do ishte që të ishit, por jo, nuk ishit pjesë. Jo, vetëm për të desha të thoja dhe për një të faleminderit shumë. Asgjë, dashur. Më vjen keq që dash të përgjigje, por miru pafi. Falenderoj dhe ty. Jemi mësuar. Faleminderit. Jemi mësuar. Në gjithë të mira dhe juve. Presim tjetër. Telefonues, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje, uleni zërin e televizorit, ju lutem. Në fund. Në fund, bukur. Urdhoni. Është ta bëni pyetje. Po je. E kam gruën e kemp, am takuar asistenta. Cila asistencë? Kja si e marrë më imë, që është në komunë.
Jo, dashur. Nuk takova. Jo. Faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën. Presim tjetër, jemi në fundin e pjesës së tretë. Alo? Uleni zërin televizori, zonjë, ju lutem. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotëri, Flodi. Alo? Ule zërin televizorit. Flodi. Ule zërin televizorit. Përshëndet. Në mëngjes. Po. Dëgjoj, Flodi. Jam një dëgjues nga Dibra. Po. Po ule zërin televizorit, zotëri. E kam ule. Ule more? Ule kret. Jam një dëgjues nga Dibra dhe ju përshëndes për emisionin. Faleminderit. Një vërejtje. Nuk janë në drejtimin tuaj, po si të mund tani në jetor të 24 në gazetën Panorama është një krye artikull gati plani për dhënien e aktit të marrjes së tokës në pronësi, procedurë taktik. Po. Pra, po të fjalë për një vendim të kryeministit për pajisjen me certifikata pronësi tërmerve. Po. Gjë nuk është realizuar pra nga dhjetori 24-23 dhjetor të 2024 ka dalë artikulli në gazet dhe edhe sot e kësaj dita asgjë nuk është realizuar. Si shpjegohet kjo? Po për çfarë keni aplikuar ju konkretisht ndëror, se unë nuk e mbaj mend artikullin 2024. Për certifikatën e pronësisë për tokën. Po pra, kjo s'ka lidhje me AMTP-t me ato se ju. Po, pikërisht. Pikërisht për asë një vendim i qeverisë, faktë me pashin e tyre nuk ka asgjë. Gjo pak i dashur, s'ka lidhje me rastin tuaj kjo. Nëse ke aplikuar për certifikat pronësie, kjo nuk ka lidhje me atë që është publikuar në media. Nëse ke aplikuar për certifikat pronësie, nuk e di nëse keni dokumentin e aplikimit apo jo, që të mund të na e dërgoni ne dhe ta ndjekim të pyesim në institucionin përkatës. Po e kam dokumentin, e kam. Okej, mundohu të ma nisësh atë vetëm dokumentin e aplikimit dhe të pyesim për procedurën që në të cilën ndodhet. Shumë faleminderit. Asgjë fare. Faleminderit juve, ditë bukur, shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Jam e një smur kronik. Kom plotsu moshën që në 2021 për pension. Po. Kam dërzu librezën edhe nuk mi njofin një 10 vite. Po? Të cilat jenë të shkruar në librez. Kam hap gjigj. Edhe po më sërollatin nga 2021-2025 atash. Jeni gjyq? Po. Problem është nderuar. Disë është problem sepse edhe ne s'mund të pyesim kur është diçka në proces gjyqësor. Po që në 2021 zoti Klodi jo nuk thash është pak. 6 seanca ka bon zonja gjykatëse. E di dashur, po problemi është që nuk ndërhyjmë dot sepse nuk na lejojnë ata për të ndërhyrë. Si mund të veproj ju ma jepni? Vetëm avokati ose ju mund të bëni një kërkesë për ta përshpejtuar si proces. Është vetëm rrugë dhe s'ka asnjë tjetër. Çdo palë tjetër që nuk është e përfshirë në proces, përfshirë edhe neve, na thonë që si jeni palë ndaj dhe nuk na japin sqarim. Mirë? Faleminderit i nderuar, i respektuar. Të lutem, dashur, faleminderit edhe juve. Kaloj me tjetër telefonues, mirëmëngjes. Alo? Kemi telefon? Po duhet ma thoni? Apo jo? Po pra. Okej, e pranoj faljen tuaj. 068-99-00008 dhe 068-635-469. Uleni në zërin televizorit, ja u tha dhe regjia. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes e Klodi. Urdhoni. Që kaluat? Mirë se jeni.
Ju ka marrë dhe herë para 6 muajsh për të bërë një pyetje. Po? Për disa lek invalidesh të prapambetura. Qarku Elbasan. E di, janë duke shpërndarë ato, në Elbasan nuk ka filluar akoma i dashur. Okej, shumë faleminderit. Dhe do të merren për gjitha kategoritë. Po. Mirë? Ju uroj një ditë të mbar. Edhe neve ty. Kalofshi mirë. Ditë bukur. Presim tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Doni. Alo. Po? Nga Berati. Po. Për të solucionimet që jep ky shteti shqiptar të bujqësinë. Tani na ka fut fermer në biznes mas me kërkoj faturat të rësheje. Po, pra po. Ma tha edhe dikush tjetër pak më herët. Po tani kjo është turpi botës. Do verifikojmë pas emisionit. Turpi botës. Mirën e që marim plio, po e ka organik, e ka në shpi, e hedhet. Me ndesh me to që nuk japim, se sa ti mashtrojnë. Alo, sot falemderit. Saktë, falemderit e ty, dashur për. Alo, sot saktë, ka dhe shmija. Gjithë të mirat. Okej. Mirëmëngjes telefonata. Alo? Si jeni? Mirë, si jeni? Faleminderit. Reklama keni? Okej, presin tjetër. Mirëmëngjes. Alo? Alo, Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ne isha dhe të pyetëm për këtë shpërblimin e këtyre invalidëve që pa të thanë në qeveria për këtë shpërblimin e dytë. A kanë pas shpërblim këta apo jo? Cilët ata të bashkisë? Jo, vlla, që pa të thanë pensionistët do marrin shpërblimin në mars, invalidët këta. Ka kam thënë vetëm pensionistët, duke invalidët s'po japin gjë. Ata sigurime më po, nëse nuk e ke marrë, mund të marrësh të pagesa tjetër, ndërsa invalidët e bashkisë jo. Janë invalidët e tetraplegjik e kategorisë parë, valla. Po, varet nga paguashi ndërruar, nga bashkia apo nga sigurimet? Vallai se di, nuk ka sigurime nga bashkia. Duhet përcaktuar kjo. Nëse nga bashkia nuk e përfiton. Nuk e përfiton nga bashkia, jo i dashur. Okej, faleminderit. Faleminderit e ty për telefonatën. Gjithë mirë. Edhe juve, faleminderit. Presim tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Uleni zërin e televizorit. Pa tjetër. Alo. Po. Po, Klodi? Klodi jam. Po, Klodi, ja i pyetje kam të lutëm, ore. Më thuaj. Kam motrën jeton në Itali, ka arë më morë pensionin, po ka një vit e 4 muaj pa morë. Shem për ta morë, atje thonë, e ka përku sigurimet shoqërore të Tiranës. Sa bëhet? Kur e ke dërguar kërkesën? Kërkesën me kam dërgu dje për dje. Dje kam dërgu kërkesën. Duhet të presim tani, se mund të zjas diku të 5-6 dita, ja. Se zjat 5-6 dita? Po, pa tjetër, dhe sa të shyrtohet dhe të vi përgjigja përmes formës. Mirë? Ka prej biletën vaqeare, marrë kjo të me hikë për Itali. Mirë, Klodi. Faleminderit shumë. Faleminderit ju, faleminderit pak në 20 minutat e fundit, mos u largoni. Kthehemi në studio në pjesën e 4 dhe të fundit të programit për sot. Vijon komunikimi, mirëmëngjes telefonata. Alo. Mirëmëngjes. Ja, më falë, jam një qytetar nga Kosova. Kam bërë shtëpi të 90-ën, me vendim të vekemen e qeverisë atyre. Jam një plotësuar me letra, komplet si pajisur, dhe nuk më japin certifikatën këta mua. Unë kam bërë këtë date, se dhe na e ju albine. Pse nuk ta japin? Po nuk më japin se në atë ko ka qenë ligjë tjetër në 90-ën. Ka kanë djerë ka ligje nga 2010-ën, dhe më thonë nuk i përshtatet të ligjit. E po më tani shpinë se kanë me rota i ta të reqë. Çfarë të thoni dërua? Ma thuaj kështu konkretisht mënyrën ligjore, çfarë të thonë për çfarë zgjidhje të japi? Asin jem, më thonë madha se nuk e jem me fuqesh me këtë ligjin që ka dalë në 2010-ën, kur ka dalë një ligj tjetër me vekemen. Pra është përjashtuar, po themi, nga ky proces? Po, më kam përjashtuar. Po unë tani kam bërë me ligjin e 90-ës, që kam me plan vendosje, me lëndërtimi, me preventive. Po pra, më dëgjoj pak, ndëruar. Domethënë,
Të kam për... Ja, të bëj një pyetje. Tani, të kam përjashtuar, apo thonë duhet të sjellësh dokumente të tjera? Se janë dy gjëra të ndryshme. Dokumentat që kam unë, ato të 90-s. Po më thonë që je përjashtuar se ka dalë ligji tjetër në 2010-ën, po më kam bërë në 90-ën. E nuk di. Ç'të them, me kaq sa më thuas, të jap dot një sqarimi dashur pa i parë dokumentet, më kupton? Më nis diçka që kur ke bërë ndonjë veprim në kadastër? Në kadastër po kam ja 2 muaj. Ka një muaj 2 muaj që kam bërë. Dhe në Albania kam mësuar. Dhe si ta thanë, me shkrim apo me gojë përgjigjen? Ai më tha ma dërgon letrat në Suja, dërgova nisa letrat atë në Serilla Albania. Me ato fotokopjet e letrave që kisha. Dhe më thanë që duhet fotografe, dio, qatë duke konë nga tje unë. Apo nuk të pas kam përjashtuar, pra? Jo. Po ti them kam përjashtuar. Jo, nuk më tanojnë me ligjin e 90-s më. Po pse duhet kalojmë ligjin e 90-s kur kanë dalë ligjet e reja? Po kanë dalë të tani shtëpi, nuk e kanë me rrota. Po jo, më kushta me rrota, pse duhet me rrota? Se unë e kam bërë. Nderuar, bëni dokumentacionin që ju ka kërkuar kadastrat dhe vazhdoni procedurën. Sepse ata nuk ju kanë përjashtuar, do të përjashtosh, do të përjashtoj nga ky proces, do të thonë që shiko, pas konstatimit të bordën terren, ne kemi konstatuar që shtëpia ose objekti ndërtesa, pasuria është e përjashtuar nga procesi legalizimi dhe certifikatës pronësisë. Në rasti konkreti nuk e ke këtë gjë. Më kupton, pra ty të kanë kërkuar plotësim dokumenti, bëj dhe vazhdo procedurën, po patjetër. Po ato topograf të Kosovës, kam nuk e thonë që jo, nuk e na del, na bën, kam thonë ata dhe po më pengojnë. Është tjetër gjë topografit pse, po s'ka lidhje me kadastrën. Bëj dokumentet i nderuar dhe dërgoj, se nuk të kam përjashtuar. Nuk më kam përjashtuar më ata? Absolutisht jo. Ata të kanë thënë në sill dokumente që duhet ja çosh për të identifikuar pronën në fjalë. E çoni kadastër vetën ato? Po i çoni Albania mos ka problem. Po mjafton që ti bësh përgjigje, o zotëri edhe një herë. A ke aplikuar para 2 muajsh? Po. A të ka ardhur një përgjigje? Po. A je përgjigjur asaj përgjigjeje? Jo, nuk jam përgjigjur. Po duhet t'i përgjigjesh asaj dashur. Më kupton? Sepse nuk të kanë përjashtuar, por të kanë kërkuar plotësim dosje. Plotësoje dhe tregoje, nuk ka asnjë problem. Mirë, falenderoj shumë. Edhe unë për telefonatë, shkoj me tjetër. Mirëmëngjes. Alo? Alo? Alo, mirëmëngjes, zonjë. Jam një grua nga Fieri. Edhe kam një hall nëna. Po? Para një 4 vjetësh unë kam vajtur në bashkinë e Fierit. Kemi bërë një kërkesë për të vërrezat e reja lartë të bashkisë. 6 shkurt të 2022 që të rebirë, atje nuk kam bërë një palë shkallë. Një palë shkallë nuk kam bërë. E dimi, pas ke shuar dhe në foto? Po, nuk ngjitemi dot në që nëna, nuk ngjitemi dot. Jo, nuk kam foto nëna, kam këtu telefonin, pa foto. Po kush më ka sjellë këtë foto mu? Nuk e di kush. Njerëzit të ta kanë sjellë. Njerëzit, se neve jemi shumë atje. Me emrin Linda? Jo, unë jam Afrodita. Ua, qa koincidenca. Më ka çuar të jeni që? Edhe dishim rebir, duhet shkojnë të çunit, të qaj çunin, të më merë malli, djalin e vetëm nuk vetë do të rebir. Nuk vetë do të rebir. Vajta atje, unë të bashkia, bëra kërkes, që aty më thuan të drejtori, të ka i komunales, vajta atje, a i mori drejtoresën, do t'i bëjmë saj. Po, pra. Ka nalë shumë njerësa, edhe do t'i bëjmë. Qeqe nëna reklodit, qeqe nëna, të ty e kam shpresën nëna. Po, të arritës të njohë nga zëri, por e kemi për cilë rastin tënë, e di. Kam thënë në një herë. E di, po tani më erdhi zëri. Nuk i kam bërë redi, nuk gjitëm dot. Mora një burr me lek atje që punonte atje, që më ngjiti me bidoni me ujë dhe që më dha dorën. Smeshme. Ne. Ja, më kam marrë, kam 4 muaj s'kam vajtur. E di, të besoj. Do ma prap një burr me lek atje të më ngjitin që atje. Po të zbritur e kam qequn, prap.
të do bie me kokë poshtë, do vriten. E di, të besoj dashur. Gjithsesi do mundohemi prapë që të them. Atë keqe nëna re Klodi. Po e bëre këtë gjë e ylli botës. Po s'është të ishte për mua, ishte bërë me kohë ajo po. Keqe nëna re. Të përqafoj dashur. Hajde, miru pafshin. Gjithë të mirë, miru dëgjofshin. Presim tjetër telefonues, mirëmëngjes. Mirëmëngjes e përshëndetje Andi. Klodi. Urdhoni. Ore, a mund më falë që në pjatërova emrin. Mos qako këfale. A mund të më kryosh mundësin që të tokohem personalisht me Ali Eminin ose me Kujtim Hoxhën? Zot Emini është ndarga jeta? Jo, ma. Po. A tjerojnë ke kallan pas. Tjere. Pa mërësisht se unë se kam njoftë, po njeri mbi gjitha, i njeri që kemi një gju shpesher në misionin tuj, uroj që ti urojnë pasarësit. Edhe ne urojnë pa tjilë. Të përshëndet se falenderit. Po se di ta pyes njëherë nëse do ai që të... Do të marrë autorizim nga ai. Unë kam punu me makineri suedeze të gjitha tunelet duke përfshi nga Gjadri, Shëngjin, Porta Polern, Durrës, mrapa Dajtit, dhe më ka dalë pensionin 189.000 lekë. Një punë të për e vështirë, një punë me makineri i tranë. Po pra, po, pse nuk ke bërë në një kërkes për i llogarit e pensionit, dashur? A i po ta bëhat, kam pas marë ty para 4-5 vjeç. E po të bisedu me të ndjerin Ali Emini. Po gjithsesi kur nuk jenë prezencë, gjo e pas gjithë me ajo punë. Po pra, se mbaj mos e ka kaluar vite, po kjo kërkesa për i shqyrtim pensionit ta zgjidh si meraki dashur. Pra në rast është bërë gabim, apo në rast është e saktë. Po në shtri s'para kanë njoft atë makineri. Po pra, kështu që... Kështu që mjaft punë voluminoze janë kry, mjaft vite kanë qenë, ka ngellë si puna ati në ushtarve të Guzhinës. Të besoj. Ndryshe i ka qujtë hidrocentralet për shembull që kanë pas. E kuptoj. Gjithsesi do ngelemi në kontakti dashur, dakord? Të falenderoj. Falenderoj shumë për telefonatën. Më të mira. Edhe ne për ju. Shkojmë me tjetër. Halo, përshëndetje. Përshëndetje Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flas nga Pogradeci, si jeni mirë? Mirë. Po pres më vi një përgjigje. Kam 4 muaj që po pres nga goja tënde që të më jepi. Edhe neve presim nga institucioni, dashur. Po e di institucionin unë sa ata i vonojnë vetë gjëra ato. Desha një përgjigje nga ana tënde. Përgjigja nga ana ime varet nga institucioni, dashur. Se ti pe vetë me vendime gjyqi erdha vetë. I pash, po sikur ti isha unë kompetent i institucionit, do kishte mbaruar. Po e di bire di ku fle ajo po. Ku fle? Ku fle nga këta të mëdhenjtë. Se të jatë një lejë ndërtimi, të bësh një gjak, unë jam në tokën time, jam gjitur me themelin e shtëpisë, këta qarës kanë berë, qarës bajnë, edhe për këte mua nuk më japin lejnë që unë të bëj një gjak po kërkoj tani. Si është e vërtet kjo? Ku do të nëzirin në natin ata, pëse unë ju thash bëjnë një certifikatën falso zotrisë që i fitova me vendime gjyqi? Po. Unë i fitova. Unë nuk pagova dhe në kafe turke. Falenderoj prekurorin, falenderoj gjukatën, që mua më dha të drejtë, kur unë isha një nënë me 2 fëmijë tim dhe kisha bërë një shtëpi në 9 vjetën. E di historinë atë, kështu që shpresoj të kem sa më shpejt përgjigje. Faleminderit. Ikëm me telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam një kam tim shoqe. Po. Ka dalë pension. Po para se dalë pension në 2020, me të dhe kemp, kur mushim moshën e pensionit,
Po, dëgjon? Po mushi pensionit, bëri pas llogaritje, edhe i doli vitit të punës, më shumë se kendi, rreth 7.000 lekë. Edhe mori pensionin, e la kendin. Mete një kosisht dhe 33.000 lekë nga bashkia. Tani, nga janari, e deri tani, se bashkis nuk po futen, se kaluan në bank, nuk po futen. Na thonë që jo kemi regjistruar, do prish sot të prish nesër, nuk e dim tani çfarë po ndodh. Sa kohë ka kaluar? Urdhë? Sa kohë ka kaluar? Ka janari deri tani në prillim tani nuk e ka përfituar. Nuk e ka marrë, jo ka përfituar, nuk e ka marrë. Si nuk ka marrë përgjigje? Jo, s'ka marrë përgjigje dhe nuk ka marrë as parat. Po përgjigje ka marrë? Jo, i ka thënë që e kemi regjistruar, do presim edhe kjo për 4 muaj. Goxha pas ka shkuar me thënë drejtën, si e ka emrin? Po. Valentina Rangja. Valentina kush? Rangja. Rangja. Po. Elbasani. Në Elbasan. Po. Baba i Valentinës? Vangel. Okej. Të pyesim i nderuar. Falenderoj shumë. Faleminderit ju. Ditë mbarë. Jemi në 5 minutat e fundit të programit për takimin e kësaj dëmarte. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të përshëndes. Edhe unë përshëndes. Pjesë për respekt të Maria Flori, të ndjetë për ditë. Shumë faleminderit. Janë sa Ugo, e sot për ditë më të nëtat të përshëndes. Faleminderit shumë. Dhe shumë i nderuar, shumë i respektuar. Faleminderit nderuar. Mirë vëlla. Ditë mbarë. Shkojmë tjetër, mirëmëngjes. Largua, presim për pak momente. Në këto 3-4 minutat e fundit e emisionit për sot, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jam një... Alo, më dëgjon? Të dëgjoj, po duhet ullësh zërin televizorit të lutem. Po? Alo? Po, përshëndetje. Po, përshëndetje. Jam një pension... Ule zërin televizorit, o zotri? Ja, kam ullë, mërë. Ule, zotri? Po. Edhe kam aplikuar për pension social që ishë me 6 gusht. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo? Urdhro? Jam një banori i fshatit Udënish Pugadec. Po. Atjove. Urdhoni. Jam një banus i fshatit Udënish Pugadec. Aha. Edhe kam një shqetësim për një rifreskim kartelet certifikate toke kam aplikuar para një viti. Po. Edhe juve u kam marrë një herë, më thatë që dorëzojnë originalin se a shumë a kërkuan ata. Po. Tash ju s'kam marrë përgjigje ka një vit e ca. Sa kohë kanë këto aplikimet? Është ndër shërbimet më të thjeshta që mund të merret. Po. Kështu që duhet kishte dalë ose kontrolloni i Albania. Po jo më kanë thënë që diç do presë, të kontrollojnë, do merri përgjigja në natyrë aplikone në noteri. Nuk zgjatoj, duhet të dalë ndëruar, pyete noterin. Ata po më thonë të presim ta verifikojmë, ka një vit e çfarë, çfarë do verifikojmë? Jo. Ajo del për pak ditë, ç'është kjo një vit. Po doli pra, si doli thotë që do ta verifikoj, nuk më japin verifikimin e kartellës. Si doli dhe s'ma japin, se kuptoj. Po doli përgjigja pra do presësh tonë. Po jo pra se të ka dalë, nuk zgjat kaq kjo i nderuar. Po të futesh në Albania, jota e ke kartelën aty. Po dakor, po unë kam bërë aplikim për rifreskim kartelën. E kuptova, po aty të vjen prap në Albania të vjen ajo, e rifreskuar. Po s'vjen, ka një vit e sa. Po jo, më do të ke pyetje noterën, se ka ardhur. Po kam pyetur, më nuk ka ardhur. Kur e ke pyetur noterën? Kur e ke pyetur? Po 20 herë kam bërë, nuk kam që vjetë kam bërë. Kam bërë 2 herë, bile se kam bërë që nga Tirana një aplikim nga të, i këte kam bërë 2 aplikime.
Tani nderuar edhe një herë, kjo rifreskimi i kartelës pasurisë është një shërbim që zgjat pak ditë. Më kupton tani, ose nuk është bërë fare, ose është bërë gabim, ose e ke marrë përgjigjen dhe nuk ta thot notari. Këto të treja janë. Nuk ka shans mos ketë dalë. E mbyllim. Okej, kemi tjetër? Apo e mbyllim dhe ne. Okej, mbyllim dhe ne. Faleminderit gjithëve që u bë pjesë e programit për sot. Ritakohemi në lajme dhe nesër në emision. Ditë bukur.